Njëkohësisht, kandidati e Partisë Demokratike për Bashkinë e Durrësit, Grida Duma, prezantoi programin edhe përpara banorëve të Sukthit në fshatat Vadardh dhe Kull. Duma tha se në një vit e gjysmë, kjo zonë do të ketë 24 orë ujë në ditë, ndërsa do të zerohen faturat abuzive. Për Sukthin, siç është llogaritur, në një vit e gjysmë do të kemi 24 orë furnizim me ujë. Të gjitha faturat e ujit, të cilat kanë pasur probleme dhe juve ju ka ardhur fatura atëherë kur nuk ka pasur ujë, këtë e kam thënë në zona tjera, uroj që këtu mos jetë fare problem, por gjithsesi drejtësia e faturimit duhet vendoset. Dhe atë shtetin e së drejtës, te kjo bashkia pas 21 qershorit, do ta kemi atje zyrën e madhe, departamentin e madh me konsulencë falas sa herë që qytetarët të paraqesin një faturë e cila është abuzive dhe ndërkohë ato kanë bërë shpenzime, që me këtë shtetin e së drejtës i njihet e drejta të rimbursohen për shpenzimet që kanë bërë. Rrugët dhe kanalet nuk i ndërtojmë nga xhepi. I ndërtojmë nga taksat e shqiptarëve. I ndërtojmë nga taksat e individëve që marrin pjesë në vjeljen e taksave. Ato rrugët që kanë bërë, i kanë bërë brenda standardit. Ato rrugët që kemi bërë dhe ato paratë që kemi shpenzuar kanë qenë në tender për qen 10 cm rrugë dhe i kemi bërë 10 cm rrugë, apo kanë qenë në tender 10 cm dhe në rrugë kemi bërë 5, apo kanë qenë tender me 500 metra kanalizim dhe në fakt kemi bërë 100 metra kanalizim. Kjo është përgjegjësia. Si shpenzon fondet publike? Dhe po të shkosh në disa rrugë elektorale tani do qeshësh me të madhe po me dhimbje, se kanë murosë dhe pemët. I kanë futë sipër, tek rrënja pemës kanë futë beton. Kandidati e djathtë ngriti edhe shqetësimin e investimeve elektorale, duke theksuar se modeli i saj është ndryshe nga investimet e pamenduara. Ajo tha se plerat nuk do digjen më në asnjë zonë të Durrësit e do të punohet për riciklimin e tyre, duke i ndarë që në burim. Sukthi do të ketë gjithashtu edhe 4 shkolla të reja. Të ndërtojmë në çdo 150 metra 3 koshësin me ngjyra, të ndajmë në burim plerat, të merren 2 herë në ditë dhe të shkojnë te kompania riciklimit dhe të zhdukim landfillet se nuk ka zgjidhje tjetër. Nuk ka më zgjidhje me djegje. Me djegje nuk mund të jemi bregdet turistik. As këtu, as Manc, as Durrës, as kudo. Për sa i përket shkollave, thash ndërtimin e 4 shkollave të reja për gjithë zonën e Sukthit. Dhe thash që dhe ajo që është do ristrukturohet me një prioritet që është fusha e sportit, palestra, pjesa e hapur. Do shtohen ata që mbajnë higjienën, do shtohen rojet dhe do shtohen të gjitha parqet sportive para shkollës që do t'i përdor komuniteti dhe mbasdite. Duma, e gjendur në një takim në fshatin Kull, foli edhe për zgjidhjen e çështjes së pronësisë dhe azhurnimit të tokave bujësore, e cila do të bëhet e hapur dhe në bashkëpunim me komunitetin. Mora pjesë në një nga projektet më të rregullueshme të ndërkombëtarëve për 8000 pronë të jugut. Si e zgjidhëm situatën? E zgjidhëm me transparencë. Morëm hartat, i hapëm komunitet, u lajmëruam njerëzit nga 10 herë, nga 15 herë, derisa më në fund me harta transparente, me komunitetin përpara, u arritë të zgjidhej në mënyrë definitive për saktimin e kufive dhe i pronës. Kjo është ajo që do bëjmë. Në bashkinë e Durrësit do të kemi zyrën hipotekore dhe katastrale që do të zgjidhë në mënyrë transparente, hapur në komunitet, problemin e pronës. Azhurnimi i tokës do ndodhë dhe do ndodhë bashkë me ju, hapur.